Të nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin Parrotlla që si zakonisht transmetohet përmes valve të Radio Televizionit Kosovës çdo të martë ora 22:00 dhe me ritransmetim çdo të mërkurë ora 12 e ditës. Në emisionin e kaluar kemi folur për përdhunimet gjatë luftës së fundit në Kosovë, dy rrëfime rrënqese të dy grave të përdhunuara. Mirë po, 14 vite pas përfundimit të luftës, neve jetojmë në një ambient jo të mirë ekonomik. Sot do të flasmi për problemet ekonomike me cilat është duke u ballafaquar Kosova. Do flasim për papunësinë dhe për shumë probleme të tjera. Në studio kam kryetarin e Odës Ekonomike, Safet Gërxhaliun. Safet, mirë se keni ardhë. Mirë së gjej, falemi për ftesën e nderuar. Qëllimisht nuk thash zotin Safet Gërxhaliun nga se je shumë i thjeshtë, i veshur sport, asnjëherë me kravatë ose kollare, me kostum. Pse është ndikim I jetës tonë, I shkollimit tonë në Kroaci, apo? Po, ndoshta jeni veten shumë akomod dhe bazuar nga fakti çfarë të kaluar kum pas, kom arsye shumë atë për me kom modest, me kom njërtuar në aspektin profesional, me dhanë kontributin pa fol, se sa ta shef vetën mas kravata dhe mas sakove të cilat për fatë keshë në Kosovë, si duket janë kriju që kriju një opinion që vlera njeriu dëshmot me kravatë, me garderobë dhe jo ajo qka ka në veti. Ose orën soj kitë shtrajt, dhe ke po do kolegë të mi në zjerë në orën në kranë. Falënderit shumë, do kalojmë direkt në pytjet për cilat ne sot po e zhvillojmë këtë bisedë. Fillimisht dëshiroj të pys rreth ambientet të biznesit në Kosovë. Ashtë folë shumë për haracin, për korrupcionin, për një klim jo të voleqme të zhvillimit biznesit në Kosovë. Ju, si mendoni si kryetari jo dhe ekonomike, ka apo nuk ka një ambient të voleqme për zhvillimin e biznesit? Po, Milajmë zakonisht në Kosovë I japë vetit të drejt gjithkush të flasë për atë qka e din dhe për atë qka nuk e din. Unë I takoj një grupit kosovarve që nuk I di gjitha, por aty ku mendoj të jap një kontribut, ndoshta tentoj të jem sa më aktiv, të jem sa më pragmativ dhe sa më konstruktiv. Kur bisedohet për ekonomi, e kam një dro se vërtet ekonomia anashkalohet në rëndësinë e vetë që e ka. E them këtë bazuar në faktin që një shtet në tranzicion është I pamundur të arrijë stabilitet politik pa zhvillim ekonomik. Është pa mundur të arrijë stabilitet social pa zhvillim ekonomik dhe është pa mundur të zgjidhë problemet ndëretnike pa zhvillim ekonomik. Dyshoj një fakt për një gjatë të tillë. Në qo se këthejmë në vitin 1950, në vitin 1953 dhe në vitin 1957-58, kër është zyrtarizu traktati I Romës për themelimin e bashkimit evropian, mos me ndodhë se ka pas dashni mes shteteve dhe edhe sot që ka dashni mes shteteve në familjën evropiane, kam atë për interes, kam atë për bashkëpunim ekonomik dhe mirëqenje sociale. Prandaj në këtë drejtim duhet të mësojmë nga e kaluara evropiane dhe t'ia dhojmë meritën që e meriton, do thotë ekonomia, dhe për ekonomi të bëhet më tepër sa që flitet. Për fat keq, jemi dëshmitarë që në Kosovë agjenda politike është stërngarkuar. Jemi dëshmitarë të asaj që shumë atë për humbim kohë në kërkim të arsye për dështim, sesa ta pamundsojmë dështimin. Dhe në qofë si ju referoni analizave të shumëta që bajnë qoftë institucione vendore, qoftë ato ndërkombëtare, e vërtet janë analiza shqetësuese, ka korrupsion, ka birokraci, ka nepotizëm, ka rramje të interesit përmesor tuaj, ka vështërsi në qasjen e financa, ka jo punëtor do të kualifikuar për sektore kyçe dhe gjitha këto vërtet Kosovën e bëjnë një vend jo atraktiv për investor tuaj dhe për një ambient të volit shumë biznesor. Mirë po, nuk duhet të mirim vetëm me identifikimin e këtyre vështërsive ose këtyre sfidave. Pyetja duhet të jetë, çka duhet të bëhet që këto të zhduken? Ekziston vetëm një emërues I përbashkët I zgjidhjes gjitha këtyre problemeve, është sundimi I rendë dhe ligjit. Po të kemi sundim të rendë dhe ligjit, nuk do të kemi korrupsion, nuk do të kemi birokraci, nuk do të kemi nepotizëm, do të kemi vlera, do të kemi përkushtim, do të kemi vizion. Dhe dua të besoj që është koha kur në nivelet më të larta, si prioritet I prioriteteve, duhet të caktohet zhvillimi ekonomik. Nuk mund të ketë arsim të mirëfillt pa zhvillim ekonomik. Nuk mund të kemi shëndetësi të mirëfillt pa zhvillim ekonomik. Nuk mund të kemi infrastrukturë pa zhvillim ekonomik. Prandaj po e shihni sa e rëndësishme çenka të jemi të gjithë të orientuar drejt ekonomisë.
Do të pësë ndoshta ma vonë ose mund të vazhdojmë me këte nuk mund, e ashtë kriterë bazë, kriteri numër një për bashkangjitjen e Kosovës edhe të Shqipërisë edhe gjithë rajonit në Unionin Evropian, Bashkimin Evropian, pikrisht kriteri zhvillimit ekonomik? Kur bisedohet, ose në përgjithshmërinë kosovare, bombardohemi me termin integrim evropian. Mi po, ekziston një rënditje aktiviteteve të cilat duhet të paraprihen. Nuk mund të ketë një shtet integrim politik në qëse nuk ka integrim ekonomik. Dhe për integrim ekonomik duhen disa aktivitete bazike, përdoret termin në zhargonin ekonomik internacionalizim I ndërmarrësisë. Dhe kur bisedohet për internacionalizimin e ndërmarrësisë, këtu kemi të bëjmë me edukim, me certifikim, me standardizim dhe me arritje të gjitha atyre kriterëve të cilat do thot I kërkon Unioni Evropian. Dhe në këtë drejtim, vërtet mos mendohet se rrugtimi drejt familjes evropiane është një fontanë dëshirash, është dëshirë, po janë edhe kritere. Dhe këto kritere a do t'i përmbushimi apo jo, më varet nga ne, sa ma shpejt që kuptojmë rëndësinë e këtij integrimi ekonomik, me siguri do të bëjmë më tepër për ekonomi, dhe po që se bëjmë për ekonomi më tepër, do të bëjmë për Kosovën dhe për ardhmërinë e saj. Sa fet, është një smundje patologjike, edhe në Shqipëri, ka kalu kjo smundje tash edhe në Kosovë, që mundësisht pozite opozitë, për para ndërkombëtarëve kur shkojnë me bisedu qoftë brenda Kosovës, qoftë jashtë, kanë vetëm një temë debati, me shoh njëri tjetrin, duke mendu që do fitojnë poena. Tani të problemet ekonomike në Kosovë, që pa dyshim janë probleme shumë të mëdhaja. Opozita vazhdimisht e kritikon shumë ramë qeverinë, por në momentin kur qeveria ndërhyn, merë një hapë që do duhet përshëndet, për shembull, të zhvillimi ekonomik, të zonë e banë ngritjen e rrogave, ose është kontrata kolektive. Prapë se prapë kritikohet qeveria edhe për këto gjana të tila. Pse ndodhë një fenomen I tilë të kënej, që nuk ndodhë në vendet përëndimore, për shembull? Miraj me prek një pyetje shumë interesante. Është vërtet në Kosovë të jetohet një situatë mjaft sfiduese, nga vetë fakti se çdo përkulje ndaj dikujt për respekt, po është kthim shpinë mbrapa dikujt tjetër, nuk e din njeriu ka të mbrohet më tepër. Në udhë ekonomike vërtet punoj një kohë të gjatë dhe nga 8 orë pune aktive që I kam kush dhe obligim, 16 orë mbrohna. Dhe do thot paramendo, sikur ajo energji e të mbrojturit kishme qenë e orientuar në produktivitet dhe në progres, ku kishme qenë Kosova. Po nisna prej vetit që ta kuptojnë edhe tjertë, se vërtet edhe tjertë e kanë një gjatë të tilë. E dyta, ne çdo ditë komunikojmë, çdo ditë dialogojmë. Bëni një pyetje në opinion, kush ka investu në ngritjen e kapacitetet komunikuese dhe dialoguese? Dhe çdo gjë në jetë fillon me komunikim, çdo gjë fillon me dialogim. Dhe në këtë drejtim, po e shihni çfarë vakumi të komunikimit e kemi gjithë ne në veti. Kam pas fat, kam qenë ligjërues dhe jam ligjërues I komunikimit në biznes dhe në marrëdhënie ndërkombëtare. Por vërtet ajo që ka është më shqetësuese, aty ku na duhet më tepër të investojmë, ne atë anashkalojmë. Dhe treta, është e pamundur në Kosovë të bisedohet për problemet pasurta ekonomike, të mos e marrin ngjyrën dhe konotacionin politik. Paradite je antiqeveritar, pasdite je proqeveritar, mbrame je buntovnik dhe nuk e din çfarë etiketimi do të bëhet mu nga qëndrimi jot. Po e një obligim të them. Oda ekonomike e Kosovës është një ndër institucionet që e ka një zanafil tani 52 vjeçare. E krijuar me ligjin mbi odën ekonomike, e miratuar në parlamentin e Kosovës. Krahas Universitetit Kosovës I ka ballë katrahurës së kohës dhe sot është një institucion jo organizatë jo qeveritare, po është një institucion në bazë të ligjit. Dhe në këtë drejtim qeveria gjermane na ka mbështetur në shumë projekte. Po njëri ndër projektet më vitale ka qenë certifikimi në ISO standarde që është një ndër parakushtet e gjitha ndërmarrjeve dhe institucioneve. Kemi ba nga viti në vit dhe së fundi kanë thanë që ju e keni plotësu kriterin për 3 vitit ardhme. 5 pikat që I gjenë si shtytje për ta certifikuar odën ekonomike është apolitizimi, është profesionalizmi, është transparenca, është zero korrupsion dhe dialog. Dhe në këtë drejtim, po ishini këto 5 shtylla që kanë gjetë të hujtë dhe ne çdo ditë në media jemi kinë se ata
që jemi proqeveritar, jemi proqeveritar, jemi proktina. Mirë po, për mu shqetësuese ka qenë dhe vërtet një kultivim ose një kulminim I amoralitetit, kur para sa dite është ngrit një hajk në mediat kosovare, kinëse oda ekonomike përdhon kadru për qeveri. Po I lutem. Deshta me kalu të një pytje veçantë për atë për artin e komunikimit mes odës ekonomike edhe medjavë. Para se të kalojsh atje, mos ma badhe ti mu si politikant, kështu të pyta, pse opozita, edhe me bo mirë, edhe me bo keqë, për shembul e kritikon vazhdimisht qeverin edhe për hapat kërë I ndërmerë që janë pozitiv, ose a janë pozitiv si pas teje, për shembul, ashtë pozitive ngritja rrugëv, se s'kun pas një vend botës, që qohet opozita dhe kritikon qeverin pse po ingrit rrogat. Ashtë pozitive, për shembull, vendimi ose propozimi I qeveris në kuvendin e Kosovës për mjavdhon paret punëtorve të fabrikës Tubav. A janë këto gjera pozitive, apo janë negative si pas teje? Po, në rend parë, dhe thot, opozita nuk ishme qenë opozit, të mos e kishë pas një qasë të tilë. I po, edhe në qo si e opozit, duhet të kesh atë konstruktivitetin politik dhe të vizionit që e përfaqëson. Se në fundit, edhe opozita janë të Kosovës dhe du të aken interes ardhëmërinë e Kosovës. Dëshërit flasë me fakte. Jemi shumitar të asaj që kove të fundit është proklamu ose është shpal mundësia e krimit të fundit për zhvillim. Jemi shumitar të asaj që janë shpalos dy zonat lira ekonomike në Gjakovë dhe Mitrovicë. Jemi shumitar të asaj që është në shumë një kontratë kolektive e cila I ka efektet e veta pozitive. Dhe në këto pika ne si odë ekonomike duke komunikuar dhe duke dërguar shkresa gjdo 3 mujë dit ose gjdo 6 mujë dit ose gjdo në një vjet në adres të institucione vendore dhe ndërkombëtare janë do të realizuara në basa saj që I kemi dërgun të kaluaren dhe nuk shumë asgja pozitive. Mi po si duket shumë atepër analizohet nga dimenzioni kohor kë vendim se sa dimenzioni futurologjik që ka të bëj për ardhëmërinë e Kosovës. Dhe nuk e shoh asgjë të keqe nëse ne do ta kemi një fond zhvillimor ku do të derdhen parat e grumbullura, qoftë një përqindje nga fondi I privatizimit, qoftë nga proceset e tjera, sepse në fund do të jenë në funksion të zhvillimit. Unë nuk e shoh asgjë të negative themelimin e zonave tjera ekonomike. Nuk e kemi shpikë ne. Nuk e ka shpik qeveria, e kanë bërë vendet më të zhvilluara, qoftë në Evropë, po mbi të gjitha, mësoni nga përvojat pozitive të tjera, shiqoni Turqinë, mu duke shfrytëzuar këto zona ekonomike me pako të veçantë fiskale, sot është shteti që duke bërë bum ekonomik. Ose kemi, edhe Macedonia, absolut, ose, Norvegjez, shok, duke lutem, me të rjek investor të huaj, sot është marketing agresiv, dhe duhet me konë vërtet ai që do t'jesh inovativ dhe kreativ. Në vitet 70-ta, ju e dini që në fakultetet ekonomike është mësu që peshku I madh e gëlltit voglin. Ekonomia ka evolu dhe sot I shpejti depërton. Ai që ka informacionin, ai që ka kreativitetin, ai që ka këto mundësi futurologjike, ai e bën. Prandaj në këtë drejtim nuk e shoh asgjë do thot të negative. Po kthehemi te kontrata kolektive. Ku janë beneficionet e një kontratë të tillë? Në rend parë, duhet të kuptohet që kjo kontratë kolektive është një bashkërenditje e neneve të dalura nga ligji I punës. Dhe dyta, kjo kontratë kolektive për hir të asaj që kemi një traditën e mikpritjes 95-97% realizohet dhe zbatohet nga komiteti I biznesit. Po ku janë efektet cilat ne duhet të argumentojmë karshi atyre që e kundërshtojnë? E para është dimenzioni psikologjik. Punëtor do të jenë shumë më motivuar, do të jenë më kreativ. Dimenzioni ekonomik, do të jenë punëdhënësit ata që do të përfitojnë nga performanca e tyre. Mi po mbi të gjitha është definitivisht e rëndësishme për investor tuaj. Ju jeni ata aspektin ligjor, a janë absolutur? Në aspektin ligjor. Për shembull, ju si biznesmen, nëse keni pasur një veprimtari dhe keni dërguar punëtor të juaj në specializim kudo jashtë, kush ka garantuar që do të kthehen ata me punën të ju? Sepse tjetri për diçka më tepër I ka marr, do thotë nuk ka pas një rregullim ligjor dhe tash ajo është do thotë një motivim të shtesë I punëdhënësve për t'i dërguar në trajnim dhe ngritje të kapaciteteve profesionale. Dhe mbi të gjitha ka shi investor të huaj. Një juaj që dëshiron të investojë në një shtet, don t'i di të gjitha këto dhëna,
sa është ujta, sa është paga minimale, sa është do të garancia shtetërore, sa është ajo që në qo se investon do të reflektohet, pra ndër po është që është një sëri efekteve multiplikative pozitive. Por po këthemi të një qasë tjetër, në Kosovë jemi të prirë që të kënjeri u të gjemë atë që ka na konvenon me gjendë. Mm-hmm. Por si duket e kemi një të met nga e kaluara që jemi të prirë shumë atë për me gjendë në rëndë partë keqen sësa të mirën. Dhe më tash po e them për hirtë opinionit, të shikuzë të juaj, maj mirë se I mirë është ajë që e qmon dhe mbron të mirën. Nuk mund të jemi gjithë perfekt, po të pakten ajë që e ka këtë ngrite, vlerëso, mbështete, sepse të gjitha këto nuk janë në funksion të individit, po janë në funksion të procesit dhe në funksion të zhvillimit ekonomik, që është ndër edhe odës ekonomike, po edhe Kosovës. Nuk I bëhet ndërë Kosovës të jetot me varfri ekstreme me natë të 3 cent brenda ditës. Nuk I bëhet ndër Kosovës, thuhet se në Kosovë jetohet me 1,43 cent brenda ditës. Nuk I bëhet ndër Kosovës nëse thuhet 43% janë pa punë. Nuk I bëhet ndër Kosovës kur dihet që 65% e popullatës janë në moshën 35 vjeçare dhe jemi këta indikator. Prandaj duhet bëhet më tepër që vërtet ta kemi një qasje pozitive, të mendojmë dhe të veprojmë për ekonomi më tepër se sa që flasim. Mirë, para se të kalojmë tek çështja e krimit zonave të lira në Gjakov edhe në Mitrovicë për cilat do të pyes diçka konkretisht. Disha me të pyet për mënyrën e komunikimit në mes biznesit dhe medjave të shkruara edhe atyre elektronike. A ekziston një tendencë tek pjesa dërmuese e medjave që me paraqit gjendjen vetëm ze dhe A është e dëmshme kjo për reputacionin e Kosovës, jashtë Kosovës, sepse si duket, po të lexosh disa gazeta për shembull, ose disa media, duhet sa më parë me ikë prej Kosovës, me kërku azil politik. Do me thonë, nuk ka bardhëze, po disa e paraqesin vetëm bardhë, disa vetëm ze. E përmend, ose qitë në pa një pytje shumë interesante, po që përgjigjena në pytje, po përgjigjena në rendë parë në aspekt ekonomik, tani në aspekt gazetaresk. Ne nuk mund të jemi kur atraktiv për investor të huaj, në çështë nuk kemi mbështetës për investor të vendor. Dhe sa më tepër e mbështesim biznesin vendor, vetvetjo përmes partneritetit, përmes monitorimit, do të përmirësohet ambienti të bërit biznes në Kosovë. E njëjta është me mediat. Sa më tepër, do thotë, që kemi këtë çështje negative nga brenda, vetvetjo I provokojmë tjerë që për neve të flasin në këtë mënyrë. Nuk është asgjë perfekte. Mirpo, problemi më I madh është që duhet kuptohet aspekti psikologjik I një çast till. Kosova është e monitoruar dhe mos mendohet që gjithë ata që e monitorojnë Kosovën janë dashamir ose miq të Kosovës. E tyre është ose misioni I tyre është që ta njollosin, sepse ekzistojnë një lidhje direkte, indirekte dhe perifere. Dhe pse kemi do thot bashkëpunëtor të keqës që do të kthehet bumerang Kosovës. Po këthemi tash të siguria që fulle për kontratën kolektive. Do me thonë, kontrata kolektive ju kryon edhe një siguri, edhe një mbrojtje ligjore punëtorëve, është të sakt Absolut. Kjo. Do me thonë, këta kameramonat e mi, që deri djejo në frigu, se ku mujtë mi qitë në punë, rrugë, kur dojnë, tash mujnë mu si shef, që se unë e kam gabim me ardhë, me më shohë, me më kritiku, sepse jo. kam një mbrojtje, po vetëm nuk mundem tash me hudhë në punë, unë e kur më teket. Për arsye se sa fet në qo se e kupton dhe je çdo ditë në kontakt me gazetarë. 92% gazetarëve të Kosovës nuk kanë kontrata kolektive dhe kjo e krijon jo vetëm frigën për vendin e punës, po krijon turbulenca të jashtëzakonshme në mënyrën e raportimit, është raportimi I balancum, a I disbalancum mvaret të gjendja jonë psiqike dhe shpirtnore. Po, qëllimi një kontratë të tillë është vërtet të kryej efekte win-win. Dhe këto efekte win-win duhet të reflektohen në dy anë. Win-win çfarë do të thotë? Do të fitojnë të dy palët. Të fitojë katonor smarrvesh anglisht. Të fitojë do thotë punëdhënësi, po të fitojë edhe punëtori. Dhe nga ky raport I krijuar ket një interaktivitet dhe një interrespekt mes tyre që vërtet gjëra dhe dukuri të tilla më të mos ndodhin, sepse nëse dikush është I kënaqur dhe ka sigurinë ligjore, është diçka që e meriton dhe e kërkon. Prandaj në këtë drejtim besoj që këto procedura dhe këto situata janë të rregulluara në shumë të mirë dhe tani tutje unë besoj që do të ketë shumë më tepër afinitet dhe gatishmëri e
pronarëve të kompanive për të dërguar punëtorë në specializim. Po e them këtë, bazuar në fakte, unë një kompani e cila ka punu për certifikus të salduzve për një certifikim në Austri, 6.000 euro, I ka dërgu 8 vetë. Dhe kur ju në këthuj ata njerëz në Kosovë, mas dyqis kanë qëndurma në Kosovë, me ato certifikata kanë gjithë vend, punë në vendet tjera. Dhe kush e mbulon humbje në biznesmen në Kosovar? Gjukata. Lutem. Mirë, këto zonat e lira në Gjakovë dhe në Mitrovicë, dhe më thonë, zonë e lirë ashtë kriju edhe në Macedoninë të tovë që kanë morë qeveria norvegjize, janë duke e zbashkë me një shqiptar që ka jetu gjatë në Norvegji me aki e temi. Mirë, po zonë e lirë e tregtisë ashtë edhe Dubai, apo jo? Në qëfar mënyre konkretisht do të zhvillohet biznesin këto dy zonat lira? Në rrëndë parë, unë në një intervjist e pa të thamë dhe po e theme dhe këtu, nuk mi afton vetëm të bijen vendime, vendime du të implementohen. Dhe që të implementohet një vendim I tilë I kabinetit qeveritar, du të përcaktojnë kriteret. Cila du të jenë kriteret e atyre që të marrin pjesë dhe që ka ofron qeveria në këtë drejtim do të për të joshur këta investorë të huaj. Dhe besoj që modelet e shtetet të zhvilluara që kanë tradit në këtë drejtim duhet të përfitohen. Dhe të zbatohen. Mirë po, problemi në Kosovë është që ky vendim analizohet nga kandushtrimi shumë atë për politikë sesa ekonomik. Nga kandushtrimi politik analizohet nga dy qasje. E para nga instanca qeveritare, që është vendim I kabinetit qeveritar, dhe paraqitet si një momentum kur po hyet në zgjedhje dhe është më tepër kampanjë zgjedhore. Dhe e dyta, në këto dy komuna, kryetarët e komunave janë nga Alianca Kosova e Re e Begjet Pacollit. Mm-hmm. Dhe unë e kom thanë, për këta dy kryetarët komunave, edhe në Mitrovicë, edhe në Gjakovë, është një obligim moral që ta kenë një qasje dhe një përkushtim enorm profesional dhe pragmatik, që këto dy zona të mos dështojnë, sepse dështimi tyre do të jetë varrosje e zonave tjera ekonomike për të ardhmen e Kosovës. Por suksesi tyre do të jetë një motivim shtesë që vërtet të kemi mundësi dhe hapësira për të shpallur zonat të tila. Çka e karakterizon, do thot një zonë të tilë? Pe analizon një zonë që e vizitova në Izmir. Në atë zonë janë 2200 ndërmarje. Janë pjesa drumus e tyre produse dhe eksporti vjetor I atyre ndërmarjeve është 5 miliard 800 milion euro. Dhe në atë zonë janë të punësuar 63.000 vetë. Prandaj, po e shini, që qëllimi këtyre zonave është në rend parë mundësi për bizneset vendore, në rend dytë mundësi për bizneset e huja, në rend tretë mundësi për krim të vendet të reat punës, në vend katërt investim në prodhim dhe mbi të gjitha përmirësimi I bilancit të pagesave të Kosovës. E ceka në veçanti përmirësimin e bilancit të pagesave. Gjaja, ose çka Kosova më shumë të eksporton, është paraja e gatshme. Dhe në qose eksportohet paraja e gatshme duke importuar produkte nga vendet të ndryshme, si mund të krijohet vend I ri punës në Kosovë, si mund të ketë stabilitet social dhe si mund të ketë zhvillim ekonomik. Prandaj, një ndër misionet e shajta të këtyre zonave është mbetja e parasë në Kosovë. Mirë, e do të thotë kjo në mënyrë të drejtë për drejtë që është kriju edhe një mundësi tjetër për pjesën e mërgjimtarëve, sepse me atë sa unë e njo dhe me atë sa ti e nje, unë konsideroj që Kosova do bojnë Dubai, vetëm po të mbështetej në atë pjesën e pasur të mërgjimtarëve tonë jashtë. Kotash, ekziston kjo klim që ata të investojnë këto zona? Në rrënd par, e prek një teme e cila për mu është mjaftë ndishme. Kam qenë vetë grubeqar dhe e di që ka është ëmbëlsia e qenurit në vendlinje. Në rrënd të dytë, në qose dikujt duhet të përkulemi për kontribut dhe në procese në Kosovë, para luftës, gjatë luftës dhe pas luftës, pa me dyshe duhet të përkulemi diasporës. Mirë po, për kundër kësaj përkule nuk mjafton, për ata njerëz duhet bëtë ma tepër. Tragedia me madhe është që diaspora kosovare analizohet dhe shikohet vetëm nga kuti I paras në gjep. Ne na duhet vlerë aty. Ata ju ambasadort ma denjë që përfaqësojnë qenurit shqiptar. Janë njerëz që bukën e vetë në atë vend e përzin me dhimët një lukth dhe me vaj pëse nuk ju në Kosovë. Dhe qka ju këthym ne atyne? Vinë, keq trajtohen, keq komentohen
dhe as farë perspektive nuk ju ka mësu që t'je në Kosovë. Vetëm në Gjermani, në Zvicër dhe në Austri, logaritet që kapitali I shqiptarve në bankat evropiane është afër 3 miliard euro. Dhe paramendo, ta kemi me seriozitet zhvillimin ekonomik dhe ta kemi prioritet të prioritet të zhvillimin ekonomik, cila kishen mundësia diasporës kosovare për ta mbështet Kosovën. Ata kanë mbështet kur s'kan pas kurfar profiti. Po tash kur kanë mundësi të krijojnë këto efekte pozitive nuk janë në Kosovë. Që është ma shqetësuese, mu më lëndon fakti kur dilet në Kosovë me statistika të ndryshme se kosovart I dërgojnë 506 milion ose 600 milion euro në Kosovë. Jo zotni, 600 milion ata I dërgojnë vetëm në formë legale përmes bankave dhe agjencione të ndryshme. Si po tradita e diasporës është që dërgojnë përmes farefisnisë, përmes autobusave, përmes ilakeve. Dhe unë dua të besoj që paraja e tyre në Kosovë është më tepër se 1 miliard euro. Se pandimin e tyre nuk ishme kënë këj lukës në Kosovë dhe këj stabilitet social. Mi po që është ma interesant, a meriton Kosova që djerësën e tyre dhe paran që e fitoj me mund ta dedikoj për konsum. Ajo para si vjen e gashme të shkojnë blerën e madrave të tjera. Do thot, po e argjojnë bugjetin ton, po të njetin ko, ati bugjeti po e bashkan gjetin edhe djerësën e diasporës, kudo që është cilën e përshëndes dhe I përkulem. Prandaj, mu këto zona duhet të kenë një pik të veçantë që janë të destinuara si prioritet I prioriteteve për të rrëheqen investorëve nga diaspora kosovare. Nuk është më diaspora kosovare viteve 60-ta. Nuk ka qendër universitare në Evropë që sot nuk punojnë kosovarë. Nuk ka qendër mediale që nuk kosovarë. Po, sa I shfrytëzojmë, do thot ata njerëz. Po të kishë dikush tjetër një potencial të tillë të pashfrytëzuar, ku kishë me qenë. Prandaj, letë ndjetë një ndër obligimet bazike të këtyre zonave që pako fiskale e veçantë tjetë për diasporën kosovare. Dhe në qose në këtë drejtim do të veprohet, do t'ja kthejnë të pak të në mënyrë minore meritën që meritojnë dhe falëndirim që meritojnë ata. Po e them, e meritojnë një tretman dhe vërtet diçka më të veçantë në Kosovë se sa që ju ka ofruar Kosova deri më tani. Vetëm, a pajtohesh me një diçka që është e dhimbshme, po që është shumë e vërtetë. Që pjesa dërmuese e mërgjimtarve, kur vinë në Kosovë, të paktën me mu që folin shumë shlirë kështu, thunë që këtu përna morën shumë për budalë, edhe biznesi, edhe që thajte në mediat evropiane, ke gazetarë, ke artista që janë y jashtë, kur vinë këtu, bojnë hajgore me ta, dhe më thonë talën si kur me Shaban Arushën e pejesë. Ashtë fenomen e dhimbshëm kjo, a duhet me u te kalu kjo situatë? E tëra kjo, si duket Kosovë, duke pagu një qëmin shumë të rajtë të tranzicionit. Se më falë, të lutëm nga përmend pak shambullin e Kroacisë. E përmend... Se qëfar rëndësia I ka dhonë Kroacia diasporës. E përmend një temë shumë interesante. Jemi duke pagu një qëmin shumë shtrajtë të tranzicionit. Nuk jemi duke balafaqu me krizë ekonomike dhe krizë sociale, sa duket sa jemi duke balafaqu me krizë morali. Dhe për fat keq, sot në kafenet e Prishtinës, po ti je një hajnë, ti je një narkoman, ose ti je një diler kudo në për Evropë, e ki reputacion shumë më të madh se ti je intelektual, qoftë I Harvardit, qoftë I Sorbonës, qoftë I Oxfordit. Dhe kjo është një bukuri që vret. Prandaj, në këtë drejtim është edhe zhgënjimi me cilin ballafaqohet diaspora kosovare. Në vend që bëjmë diçka që atyre t'ja bëjmë Kosovën më të ëmbël, ne ja bëjmë atyre më të thellë, me një arrogancë me një primitivizm dhe me një amoralitet që nuk e bën derë as Kosovës, as diasporës. Ju lutem, e kemi gjeneratën e tretë në diasporë, dhe në qose nuk bëjmë më tepër për ta, vërtet do tjetë një humbje madhe, do të mësojmë nga të tjertë, shqyqon e Kroacinë, po shqyqon edhe Sërbinë, po shqyqon edhe Sloveninë. Bartës kryesor të luftës në Kroaci ka qenë migracione dhe diaspora. Bartës kryesor indimave për shtetin e Kroacisë ka qenë mu diaspora. Mi po ata njerëz nuk janë të nashkaluar. Kontributi I tyre sot çmohet, ata janë heroj të luftës dhe të lirisë. Edhe janë në përgjitha institucionet. Absolut. Po e them, nuk na duhet neve veç paraja diasporës, neve na duhet kultura, na duhet edukimi. Në qoftë se dikush, ju lutem, në Universitetin e Minhenit, në Fakultetin Teknik, ju keni non doktor shkenca shqiptarë të Kosovës që ligjerojnë. Mi po, ata njerëz nuk mund vinë Kosovë të jenë ligjerus mësafirë. Ose kemi mjekët ma eminent për kancer, kardiolog, ose në Stockholm është
për shembull shoqata e akademikëve shqiptarë. Domethënë kritike me akademinë tana profilet dhe disa herë më kanë thonë që jemi në gjendje të vim të punojmë verës falas e ke parasysh se është mirë ta kesh si informacion. Që këtu edhe punë praktike me kërku nuk të pranojnë. Absolut. Thënë do të mikqyrë procedurat. Ja du me ditë çfarë procedura është ka për punë praktike. Për shembull te unë plot studenta vinë, si të vjen zyra, thotë du me bë praktik. Urdhëna veç ne jemi të lumtur që ata vinë me bë praktik të ne. Këto thënë do të mikqyrë procedurat si kur banë bek ta pja u paguin rrugat. Po dolim te agendat që ndërlidhen me këte. Këtu janë agendat e stërë ngarkume politike. Dhe më thonë, a mos ma shumë po merremi me politikë, kur thamë ma shumë, ju vetëm qeveria, po dhe ne mediat. Për shembul, po të shikosh lajmet, gjitha e në protokoll. Shkoj, erdh, i tha, i kumë thonë, i ka thonë. Lajmet ekonomike dominojnë shumë pak në tregun mediatik, fatkeqësisht. Ashtë kjo e damshme për të ardhmen e këti vendi? Po, vërtet, agenda është së ngarkuar politike, sidomos në vitin 2013, gjdo vit, po vitin 2013 dhe 2014, vitin që ka qenë dialogu për normalizimin e raporteve mes Kosovës dhe Serbisë, por unë po e them për a juve, ne mund të arrim marveshje qëfar do lojë natyres politike me gjdo shtetë në botë. Pas një marveshje nuk do të ketë vullën e efektivitetit dhe të qëndërshmërisë pa vullën zhvillimit ekonomikë. Përëndaj, krahas agendës politike, duhet do e mos të kemi agendën ekonomike. Pakten të promovojmë storjet suksesit, të promovojmë pozitivitet dhe të motivojmë ta biznismen për kundër vështërsive dhe sfidave me cilat balafaqohen, ata janë ata që i kryojnë buxhetin konsoliduar të Kosovës, ata janë ata që i kryojnë vendet të reja të punës, ata janë ata që i përmirësojnë imazhin Kosovës përmes partneritetit, dhe nuk duhet komiteti i biznesit vendor gjithmonë të kqyret si ajdut, si plaçkec dhe si diçka që duhet xhobitet. Nuk i bëhet nder Kosovës, por nuk i bëhet nder as përmirësimit të imazhit të Kosovës ka shinjë vësorit huaj. Mirë, do flasim për një temë bajagi shumë transishme, ndoshta ndër ma transishme për procesin e privatizimit. Si pas jush, si ka ecë ky proces? Se tash, po të dëgjosh disa, po të dëgjosh disa, vajhalli për Kosovën, do thotë flasin vetëm për dështim. Po, a me ndonë ju që ka ndërmarrje që jënë privatizu dhe ka necë mirë dhe ka ndërmarrje që ka ndështu? Para sa dite e bënëm një anketë me 100 pytës në rrugë dhe pytja ka qenë sa ka korupcion në ndërmarrje publike. Pre 100 të anketuarve, 98 thanë ka shumë, dhe në pytjen, ka i merë një informacionet, nuk e dive që po thojnë. Ju lutem. Do me thonë, na e kanë gjurë një gazetarëve? Kjo është një qasje, ose një embrion i krimit të perceptimit. Dhe Kosova shumë vështire ka të luftojme perceptim, se sa me realitet. Edhe për procesin e privatizimit, është debatu, është diskutu, dhe ka kalun për sfidat shumëta. Sfida sa negative, edhe pozitive, po shumë atë e për negative. Vetë fakti që është një agjencion i krijuar në kohën e Unmikut, dhe ju dini fare mirë që në atë kohë në Unmik, ma shumë ka pas anti-Kosovar, anti-Shqiptar, se sa pro-Kosovë dhe pro-proceseve, duhet të kuptohet cili ka qenë fillimi i një proces të tillë. Në vetë faktin që e kemi pas një periudhë kohore, kur është ndërpre procesi i privatizimit për hirë të një zonje që karë diku nga Evropa me emnin Maria Fuqi, është një dëshmi që qëfar do pas ka qenë këtë privatizim dhe vetë tentativa që pronat shkëputët nga Serbia e pas ka pengu dikon dhe ka ndërprej këtë proces. Dhe e kemi, do thot, periudën kohore pas Maria Fuqit dhe Zotit Lamzorf, ku fillon, do thot, një form më aktive privatizimit, pritjet kanë qenë shumë të mëlla. Pritjet kanë qenë që përmes procesit privatizimit do të ketë vendet reja të punës, për mes procesit privatizimit do të ketë investor të huaj më tepër, dhe për mes procesit privatizimit do të ketë kontinuitet dhe rritje të prodhimit. Për fat keq, një gjë aty nuk ka ndodhë. Mirë po, nuk është arsyeja vetëm të procesi privatizimit. E para është mungesa e sundimit të rendë dhe ligjit. Po mbi të gjitha një obligim moral, të them, që një kompani, në qoftë 10 vjet nuk investohet, dhe 10 vjet vetëm shkatrohet, përjeton amortizim moral.
dhe për hir të ti amortizimi moral, shumë investor ose shumë blerët për ndërmarive, ma të rëndësishme kam pa, do thotë, mbyllen së sa vazhdimin. Pe argumentoj me një fakt. Me shumë kënë që bisedon në Kosovë rreth fabrikës amortizatorve, thuhet që fabrika amortizatorve ka qenë një ndër prodhuesit më të mëdhej, ka qenë një ndër prodhuesit për Peugeot dhe shumë e shumë gjarët tjera. Për hir të rëndësisë së kësaj fabrike, udhëtoj në bursa, e kontaktoj prodhuesin e pajisjeve për Peugeot, Citroën dhe Opel, zotin Faridin Gyliner, një shqiptar nga Gjilani, një biznismen që sot I ka 3500 punësuar dhe ftoi çka mund të bëj ai në fabrikën amortizatorëve që ta riaktivizoj. Vjen me një ekip të ekspertëve, e analizon komplet dhe thot sa më tepër e mbyllni ose I hikni këto pajisje. Në rend parë, thot kostot për energji elektrike që I kanë këto pajisje janë të përballueshme. Në rend të dytë, thot kemi teknologji të tillë të sofistikuar që nëse ju mrenat ditë I prodhoni nimi amortizator, ne I prodhojmë ata për një orë. Dhe e treta, thot certifikimi dhe standardizimi, cilin e kërkojnë autoindustria në këtë kohë, është pa mund të arrijet me këtë teknologji. Mirë. Dhe po ti thush dikujt argumente të tilla dhe t'ja elaborosh termin amortizim moral automatikisht I armik I Kosovës, automatikisht do të etiketojnë ti e proqeveris dhe automatikisht ti e kundrejt privatizimit. Jo, jo, kjo është realiteti. Në ekonomin e tregut nuk flasin emocionet, fjetë lapse dhe kalkulimi. Mirë, vetëm këta të cilët thojnë që fabrika amortizerve ka produkt, a ka të bajnë kjo sigur se një pjesë e mërgjimtarve, po dhe një pjesë e njerëzve që akoma jetojnë të kaluren. Ju ka nolë ajo kazolka, si kur nolët makinë kjo kazolka e temperaturës, se si livritas, djotas, as mojtas. Ashtë të dhimshme kjo, a duhet për shambull qeveria ose njerëz të menqër të këti vendi të pysin, sepse për të arritë në cak, mendimi ima është, nuk duhet me pytë mendjet e të kaluren, ti duhet me jetës në bazë të proceset aktuale që zhvillohen. Jeni duke më provokuar pozitivisht. E për cila për asa viteve do të ndrimin nga posti Berlusconi dhe ardhin e zëvendës të ti. E muri Itali në kone krizës, në kone krizës globale dhe ju adresu për hertë par popullit, parlamentit dhe qeveris. Kur gjithë pritin që ajë do të thotë, do të ndrojmë sistemi fiskal, do të ndrojmë politikën bankare, e përdore dhe të në fjali, të ndëruar italianë, që ose mendojmë Italinë të dërgojmë aty ku meriton, duhet të ndryshojmë mentalitetin. Dhe linë pytja, që ose italiantë me atë tradit pas ka nevoj për mentalitet dhe ndryshim mentalitetit ku jemi ne. Mi po, si duket, edhe me tutin a për cjell ajo. Mungisa GPS-it. Kë nuk bën, e kush bën zdi, po pse zbën zdi. Dhe e tëra kjo, besoni që shumë atë e për të i demotivu bizneset vendore me qenë më aktive. Se si duket e kemi një qasje shumë negative ka shri vendorit, na mungon, na flasin për patriotizëm, po burri për burrin nuk flet, trimi për trimin nuk flet, ai që do me kontribu, kontribone nuk flet, dhe në Kosovë si duket ndodhe kundërta. Prandaj, në këtë drejtim, është koha kur duhet vërtet të kemi një qasje krit tjetër ka shri realitetit. Dimenzioni kohor është aq dinamik, sa që ajo që ka qenë dje e re, sot është e vjetër, dhe nesër do të jetë shumë e avancuar. Dhe në këtë drejtim do thotë duhet të analizojmë gjanat nga dimensioni kohor. Nuk është e njëjtë çka ka qenë para 20 vjetë, çka është sot. Me kalimin e kohës, edhe humbja shndrohet në fitore, po edhe fitoreja shndrohet në humbje. Mjafton me marr si shembull rrugën Prishtinë-Tiranë. Kalimin e kemi bërë për 14 orë, tash për 3 orë. Lutem, shkojmë dorës. Do kaloj tek prapë tek tema e privatizimit. Një gazetar shumë I njohur suedez, I martuar me një kroate që t'i garantënje me atë Slavenka, si ka në shkrimtarja, Slavenka Drakulic, po. Richard Schwartz, nga gazetarët më të mirë të Evropës, në vitin 1981, shkru një artikull Beogradi e fshej dhunën ndaj shqiptarve në nxjetin e fikut. Çfarë fshej Beogradi në nxjetin e fikut? Dhe fillon në reportajin e vetë qudetrisht në gazetën më të madhe të Suedis Svenska Dagbladet me automatin e këpucëve, kur hynë Grand Hotel. Thot automati I këpucëve nuk po punonte.
Dhe kjo është dëshmia më e mirë që sistemi jugoslav nuk po funksionon. Edhe do të bie. Do të thonë lidh jashtëzakonisht bukur këtë. Është pjesa e dështimit të privatizimit në Kosovë Grand Hoteli. Në rend parë është si simbolik e keqe. Në rend parë duhet kuptohet që mos mendohet se ka më qenë lehtë edhe më tutje me Serbinë. Serbia ka dy qasje shumë agresive. Qasjen diplomatike dhe qasjen ekonomike. Mm-hmm. Mirë po, për mu, qasja dhe ataket politike besoni nuk janë aq të rëndësishme sa është okupimi ekonomik. Një shtet që ose të pengon në çdo hap, po ndoshta edhe në proces privatizimit dhe në proces shkatrimit të prodhimit vendor dhe të bën varur nga importi, a nuk ta ngulfat ardhmërinë. Prandaj në këtë drejtim nuk duhet të anashkalohet, do të thotë involvimi, qoftë në formë direkte, qoftë indirekte, qoftë perifere. Mirë po, një ndër bukuritë që vret në procesin e privatizimit, kur analizohet kryqyteti i Republikës Kosovës Prishtina, është pamendyshe e grandi. Që nga vitin 99, deri në vitin, themi, 2008, kur janë hapë disa hotele, ka qenë një ndër, do thotë, qendrat më të frekuentuara. Dhe unë kam lexu komente në për gazeta evropiane, cilat në atë formë e satirizojnë, ose e banalizojnë qëndrimin në atë hotel sa menja nuk ta merë. Dhe me këtë do të të shumate për është dëmtu imazhi i Prishtinës e Kosovës se sa që është përmirësu. Prandaj, një proces i tillë i dështuar vërtet e ka pas një kosto e cila sot po reflektohet, por do të ketë pasojë edhe në të ardhmen. Te kjo që përmendet e superfuqia e Beogradit në raport me neve, sepse ju e dini që zdo me të përzin zanot, po me të regu që për asë me tëftu kam ledzu pak. Mishkovici, a ka qenë njeri prej biznismenve më të fuqishëm të Serbis? A ka biznise shumë edhe në Tiran? Ndër tjera, për asë ta baj pytjen, a është e vërtet kjo, apo nuk është masë vërtet? Është masë vërtet. Dhe që e ka bë për mes disa Kosovarve, ka hynë Shqipëri, njeni prej ty në ashtë edhe gazetari njohur në Kosovë dhe njeri në dërlidhës ashtë pashtu gazetar, kolegi imi shumë i njohur në Shqipëri. Po, për me ta vërtetu këtë superfuqit në ndikimit, kam lexu një raport sekret, që njeri prej udbashve, ma fam keq të udbës Jugoslave, i cili ka morë në pjesë në organizimin e vrasjes të 6 trive në pej, në kafën Pandora, i shkru në shërbimit vetë në Beograd dhe thotë, sa herje që ju mi siguroni 25 milion euro, unë mund të shkaktoj të razira ndoshin Kosovë, ndoshin Shqipëri, ndoshin Macedoni. A dëshmon kjo se do thotë Serbia ka prezencë të madhe këtu, edhe në media, edhe në biznes? Po, nuk e besoj se duhet të diskutohet një gjë tillë kur jemi dëshmitarë një realitet tillë. Jemi mira me diskutim. Vetë fakti që do thotë vërtet është pamundur të bëjnë hapa pozitiv ashtu siç pretendojmë dhe gjithmonë bëjmë hap para tre mrapa, është në interes të dikujt. Vetë fakti që në Kosovë do thotë është një grushëtim i shërbimeve të ndryshme, është edhe një dëshmi tjetër, por sidoqoftë, është koha kur duhet për patriotizëm të mos folim. Duhet t'i kthehemi ardhmërisë. Lufta ka përfunduar. Kosova du të fitoj betejen ekonomike. Po e fitoj betejen ekonomike, du të ketë edhe stabilitetin social, edhe ekonomik, edhe politik, edhe integrus. Dhe kjo është sfid, dhe ajo që mu nuk mi jep arsye të jem arrogant, nuk mi jep arsye të jem me një madhë. Misionin e krimit shtetit Kosovës ne tek e kemi fillu. Na presin sfidat shumëta, por ato sfida do t'i përbalojmë jo me arrogant, veç me ekspertizë shkencore dhe jo me meritokraci. Mirë Safet, po folëm tash mund të flasemi për patriotizmin ekonomik. Që se zhvillojmë Kosovën, që se vjedhim, do me thonë, vendin tonë, që se si mshefim tatimet, jemi patriot, ha? Patriot ekonomik. Ju e dini se kini qenë kontakt drejt për drejt, edhe me institucionet gjermane edhe amerikane. Sa është dami kolosal që ju ka shkaktu biznesit Kosovës me dështimin e privatizimit post-telekomit Kosovës? Sepse unë jam marrë shumë me këtë ndërmarje dhe gjithmonë kanë thonë gjatë ditëve që zhvilloj debatin në parlament. Thojësha vetë me vejti, mësë me qenë këta deputet një pjesë tyre të zhytur vetë në krimin ekonomik dhe me ditë gjendje në reale se që ka ndodhë me post-telekomin e Kosovës, unë për 100 euro ja u kësha dhëtë Gjermanve. Okej, okay, si ashtë... fanderi shumë.
Në pyetje, do t'ju përgjigjna me dy, do thotë, çështje. E para është nacionalizmi ekonomik. Po. Nuk është asgjë negative. Çdo shtet e ka në veti nacionalizmin ekonomik dhe sa më e madhe të jetë aspekti ekonomik I atij shteti është më I zhvilluar. Unë kam thënë në një debat, në vitin 2013 llogaritet që Serbia ka pas produkte serbe në tregun e Kosovës 830 milion euro. Po nesër ndodh një katastrofë elementare në Serbi dhe Këshilli I Sigurimit t'i blej gjitha produktet made in Kosova, ata jo që nuk do t'i përdorin, po as derrave nuk do t'i afqesin, pse kanë do nacionalizmin ekonomik. Po lidhemi me një vizit, ju mund të shkoni në Izrael, sa vite kanë kalu pas luftës dytë botërore, a gjeni diçka made in Germany, dhe janë të orientuar në produktin vendor. Po kthehemi për shtetin që duhet bëhet më tepër se të flitet. Më ka pëlqyer një koment një analisti jevrej I cili thot kur të betohet jevreji që në qose nuk ta kry një pun e vjedh shra shpin teme thot bani mirë se kitë sigurt thot se me keqja për njeri në është kur fillo me vjedh shpin e vet dhe në këtë drejtim duhet të mësojmë nga ta kur fillon me vjedh shpin tane qare ke ardhëmërin dhe e treta e lidh një temë shumë interesante në procesin për atëzim të postelikumit Kosovës për çka më kanë linqu për çka më kanë akuzu, më kanë ataku, dhe sot po e them, një ndër dyshimet më të mëdha të procesit privatizimit në Kosovë është mos privatizimi postelikomit të Kosovës. E them këtë bazuar në fakte. Para disa viteve vjen një delegacion ekspertëve nga një shtet aziatik, vendosin në Hotel Grand, dhe që nga Hotel Grandi e bëjnë incizimin e forcës e telefonisë në Kosovë. Vinë të më pas një kohë, pës si kalut. Thotë nuk është për neve interesant. Teknologjia është shumë e vjetër, ka përjetuar amortizim moral. Investimet janë shumë të mëdha, nuk dojmë të hymë. Po mbi të gjitha, për neve është shqetësuese që në Kosovë nuk ka asnjë mbrojtje të dhënave, qoftë nga qeveria, qoftë nga parlamenti, qoftë nga prezidenca. Dhe në këtë hapësirë ne nuk do të veprojmë. Dhe kjo do të thotë një çasje profesionale ekspertëve nga ai shtet aziatik. Dhe kur erdhi procesi për privatizimit, vetë fakti që një konsorcium ke pas kompani gjermane, ke pas britanike, ke pas franceze, ke pas italiane, amerikane. Ke pas amerikane, a nuk ka qenë ky momenti që më në fund t'ju thuhet falënderit përmes një procesi të tillë, sepse nuk ka qenë pyetje çmimi I ofruar, po çfarë kanë qenë parashikimet për të investuar dhe në fund fundit kush e kupton dhe kush investon për ta kuptuar termin përparësi psikologjike ose brendi psikologjik. Çka I duhet Kosovës më tepër se ta kemi British Telecomin në Kosovë? Çka I duhet Kosovës më tepër se ta kemi Deutsche Telekomin në Kosovë? Dhe çka I duhet Kosovës më tepër për shkak se ta kemi yllin e Mercedesit në Kosovë? Ylli I Mercedesit nuk ka të bëjë vetëm me ekonomi, ka të bëjë me strategji, ka të bëjë me vizion, ka të bëjë me atraktivitet dhe mbi të gjitha me një vizion të atij shteti që ka ardhmëri. Dhe ku jemi ne? Dhe sot aplaudohet pse nuk është ba procesi I privatizimit. Po Selekomi I Kosovës lexon sot në shtyp. A din pse? A ke analizuar ndonjëherë pse kush aplaudon? Sepse është një grazh shumë I madh për një pjesë të mafisë të Kosovës. Nuk e ata që hanë atë grazh normal se kanë qenë kundër këtij privatizimi. Nuk dëshiroj të analizoj nga ai kanë vështrim. E analizoj nga kanë vështrimi I fakteve. Një post e tillë, një post telekom I tillë, kudo në Evropë, maksimumin e të punësuarve e ka 720, të nivelit më të lartë profesional. Dhe sot post telekomi I Kosovës shumë më tepër qendër sociale, sesa profesionale dhe profitabile. E dyta, investimet në teknologji, kush do t'i bartë? Dhe e treta, a nuk do të stërngarkohet prapë në proceset të ndryshme të zgjedhjeve, ku do të adresohet si embrion I militantëve partijak? Mirë, e një historian edhe diplomat I lidhur pothuajse tani jetën e vet me Kosovën, e ambasadori Shaban Murati, do shta e njifni, në një intervistë cilën do ta transmetojmë gjatë javëve të ardhshme, ndër tjera thot, ka qenë për mu shokim I disa politikanëve, I disa deputetëve dhe të ashtu qytërve analist të Kosovës, kur janë ngritë kunder grupit të Albrightit. Thot që gjdo vend I botës, qoftë Izraeli, gjdo vend në botë me pasbo Albrighti,
Për një vend tjetër, atë që ka bo grupi Albrightit për Kosovën I Bill Clintonit e atyre, thot ja kish fal një ndërmarje që mbi të gjitha ka interes të madh strategjik. Sepse Post Telekomi është interes strategjik, që si ja vjet evropianve, britanezve, gjermanve, amerikanve, I ke dhon një resurs tonin komtar vendeve strategjike që kanë interes të mirë ndaj Kosovës, a? Ashtë një diçka që ne shpejt do e vërtetojmë që Post Telekomi nuk do mund të shitet as me atë çmim që është dhënë në ofertën e fundit? Jo, ajo është nuk diskutohet, do të thotë një çmim të tillë çfarë ka qenë nuk do të jetë më në pyetje, edhe nëse vjen deri te procesi I privatizimit, besoj që nuk do të përshpejtohet, duhet në rend parë të analizohen pasojat e mos privatizimit, kush e bën përgjegjësinë dhe tek atëherë të rifillon një proces. Mirpo, mos pritet që dikush do të jap ata çka I ka dhënë, do thotë kompania paraprakisht që ka qenë ofertuesi më I madh. Por po e them, është bërë një dëm shumë I madh që nuk do të matet vetëm me efekte ekonomike, po mbi të gjitha është dëmtu partneriteti me këto shtete, është dëmtu mundësia e sjelljes së brendeve në Kosovë dhe besoj pasojat do të jenë shumë të mëdha, sepse takimet e fundit që I kam pasur kam kërku elaborim çka dëshirojnë të arrijnë. Vërtet ka qenë impresionuese, cilat kanë qenë format inovative të investimeve dhe të shfrytëzimit, do thotë të potencialit që ofron Post Telekomi mbi të gjitha, me garancën e tyre që të punësuarit nuk do të largohen, po do të riaftësohen për punë që do të jenë si shërbim shtesë në kuadër të Post Telekomit të Kosovës. Dhe krejt kësaj, t'i thuhet jo dhe të ketë eufori ose emocione pozitive, kishe kampani sukses, unë më përmend vetëm një citat të Krishtit, I cili gjatë kryqëzimit thotë falje Zot se nuk e din çka do të bëj. Do ta bëj një pyetje kështu ndash të fundit, ndash të parafundit. Po ju akuzojnë edhe juve, edhe Odën ekonomike amerikane, se po thuj si jeni shëndru në vegla të kryministrit Thaçi, për shkak të atyre vendimeve që ai ka marrë kohëve të fundit, për krimin e fundit, për fëmijë të cilët janë të smur me leukemi. Ma djen nga njëherë dyshojsh atë isha mos, shpesher kur lypshin në rrugë këta për smundjet fëmijëve, u thosha pëse s'po shkoni me lyp të kryministri, po delni këtu në rrugë. A mendoni që a jeni shëndru në veglat kryministrit, apo I keni mbështet disa hapa, disa vendime që qeveria I ka marrë kove të fundit? Në repar, ata që e njojnë karakterin tim, nuk e besoj se ndajnë një mendim të tillë, mi po është e drejtë gjithkujt. Unë nuk e ndaj, po unë personalisht nuk e ndaj. Është e drejtë gjithkujt të mendoj dhe të veproj ashtu si ai mendon, mi po. Njeriu nuk është çka I mendon për veti që është. Njeriu është muaj që ka rreth cilë vlerëson që je. Unë po I shoh juve, po 100.000 tjerë më shohin për rreth. Por si do qovë, ne si institucion që I mbron dhe lëbon një interesa ose për interesa të komitetit biznesit, do t'jemi ata që do t'jemi zëri ma kritik, ka shi gjdo kuj, po edhe qeveris për hapa të gabuar, na folim për privatizim, na folim për tregti, na folim për shumë përpunësim, që janë smundje kancerogjene të shoqërisë kosovare, dhe nuk e thashë së shmrekulli. Mirë po, problemi është aty që paradite do të shpallin një, mazite një, dhe në fund je diçka krejt tjetër. Po ti pyet një njerëz në qeveri, me siguri do thonë, a Oda ekonomike dhe Safet janë opozita më konstruktive dhe më aktive, më opozitë se opozita në parlament. Po ti pyet shoqinë civile, thotë jo, Safeti është do thotë servil dhe është ai që I mbron, do thotë mendoni ju se ka shoqëri civile në Kosovë? Po pretendohet të keni, mi po për mu ka qenë paradoksale kur një grupacion I shoqërisë civile para sa viteve organizon debate kundraj investimeve në energjetik dhe në termoelektrane në Kosovë AC dhe e njëti grupacion para 3 ditëve organizon simpozium ose debate pse qeveria nuk përdhon dhe nuk gjen alternativa për me investu në termoelektrane në C. Për mu është kjo amoralitet dhe paftërsi. Dhe po kthehemi te pyetja e juaj, do të thotë në këtë drejtim ne do të aplaudojmë aty ku ka hapësirë për të aplauduar. Dhe në çonse dikush do të thotë e gjen atë çka I konvenon, është problemi tina. Por të krijohet një fond zhvillimor, të krijohen zonat e lira ekonomike, të kemi një qasje më proaktive, do thot në aspektin social dhe në disa hapa tjerë pozitiv. Nuk I llogarisin nga dimensioni kohor sot. Këto kërkesa kanë qenë të adresuara nga institucionet e udhës ekonomike me vite të tëra dhe besoj unë I shoh si punë dhe kërkesa tona të realizuara. Pse dikur të shiron,
t'i analizoj nga kanë vështrimi politik, pse jemi në vitin e zgjedhjeve, unë nuk e kam ndërmend të konkuroj për asnjë post, edhe nuk do të jem antar dhe nuk jam antar asnjë partie. Prandaj, me ekspertizën time shkencore edhe ekonomike, jo vetëm që mbështes, por kisha qenë personi më I lumtur që gjitha këto sa më shpejt është e mundur të shndërrohen në realitet. Se të kemi të investorë tuaj është ëndër, se do të kemi vende të reja të punës, po të kemi vende të reja të punës, do të kemi aspekt social, po mbi të gjitha të analizojmë vetëm Mitrovicën. Sa bën dialog dhe negociata për të normalizuar raportet në Mitrovicë. Mitrovicën mund ta bashkojë veç ekonomia. Dhe po të kemi mençuri që të absorbojmë mjetin nga jashtë dhe kjo zonë tjetë targetuar për punësimin proporcional popullatës, sa ka sërb, sa ka shqiptar, kur ti marrën ta 1000 euro në muaj të rrogë, nuk do ta kenë këtë dozë radikalizmit dhe nuk do t'i gëzohen shiut në Serbi, po do t'i gëzohen shiut në Kosovë. Prandaj, unë nga kë kanë vështrim I analizoj dhe nga kë kanë vështrim I mbështes dhe do t'i mbështes. Prandaj, jam I orientuar që personalizim tim ta kenë funksion. Jam persona politik dhe komentet e tjera tendencioze dhe vërtet so morale, aq edhe amorale, as që do të mira me të ndarën. Mirë, a po e përfundojmë misionin me një thonjë të një filozofi shumë të mençur I cili thotë, unë jam përgjegjës vetëm për atë që unë e them dhe e bëj, po jo për atë që ti e kupton. Absolut. Në botë ka kuptim edhe nën kuptim, po në Kosovë si duket shumë atë për të jemi të prirë për nën kuptim sa për kuptim. Dhe mu kjo e shkaton këtë konfuzitet të etiketojnë, të personifikojnë dhe të përz ekzekutojnë. Safet Gërxhaliu, faleminderit shumë në nderum. Ishte kënaqësi e veçantë, Milaim, nga vetë fakti që e kumë përcjell emisionin juaj me kënaqësi, keni prek temat të ndryshme dhe në fund fundit më gëzon fakti që një emision ja dedikuat edhe ekonomisë dhe besoj që tani tutje duhet t'i kushtoni hapësirë më të madhe sepse kemi për çka të bisedojmë, ka njerëz në Kosovë, ka ide dhe duhet bashkarisht të lobojmë që ekonomia të jetë prioritet I prioriteteve dhe ta shndrojmë në garant të ardhmërisë së Kosovës. Shumë faleminderit. Nderuar teleshikues, kjo ishte e tëra për emisionin e sontëm. Kishëm në studio kryetarin e Odës Ekonomike të Kosovës, Safet Gërxhaliu, njerit edhe ligjërues në fakultet, I cili foli për shumë probleme ekonomike. Në emrin tim edhe të Odës Ekonomike, ftoj shumë bashkëdhëtarë tanë, kudo që jeni në botë, njerëz të cilët kanë shkëlqy me bizneset e tyre në përgjithë botën që t'jenë mësafer në studion tonë, në emisionin pa rrotlla, që të marrim mendimet e juja pse si mund të zhvillojmë këtë vend, këtë Kosovë, kaq të vogël, që për fatin e keq akoma nuk ekziston as në Google e në GPS-in tonë. Natën e mirë shqiptarë kudo që jeni, falënderit shumë, sidomos ju dashur mërgjimtarë që vazhdimisht na përcillni përmes valve të radio televizionit Kosovës. Do rishihemi përsëri të martën, deri atëherë, natën e mirë.